Doriana, mirë se erdhi në kanalin tim. Tani, falenderoj të gjithë të nënshkruarit që janë bashkuar kanalit, që duan dhe ja dëshirojnë profesionin e bukur të rrobaqepsisë, që të bëjnë vetë veshët e tyre si puna ime. Më bëhet qefi që po dita ditës po rritemi edhe më shumë. Sot do doja t'ju bëja, me që po vjen dhe vera, do doja t'ju tregoja se si të bëjmë patronin e bluzës pa pinca. Pa pinca, do më thonë që nuk e nevojë, sepse si fillestar që jemi tani, duhet të mësojmë njërë të bëjmë patronin pa pinca, pastaj të bëjmë me pinca. Pra të ushtrojmë të dimë se ku çfarë është, ku si vendoset jaka, gjatësia për para, e këto më rrafë. Pra të mësojmë njërë pa patronin pa pinca, pastaj të shtojmë pinca që të mësojmë. Në qoftë se do të bëni këtë lloj modeli pa pinca, ju sugjeroj të zgjidhni copa elastike. Elastike janë këto lloj copash. Pra, që shikoni, duhet të gjejmë edhe këtyre anës se si, minut, se si hapen. Pra, elastike. Që bilet të jena ka më të elastike se kjo. Se kjo, shikoni, vetëm nga një anë, nuk ka shumë. Vetëm nga kjo ana këtë e ka elasticitetin. Pra, nuk do ta kisha zgjedhur për këtë model. Ajo që ka më shumë është kjo copa. Shikni, si hapet edhe nga kjo ana dhe nga kjo ana. Pra, këto lloj copas janë për projekte pa pinca. Kurse kjo, në absolutisht jo, sepse s'ka lloj fare elasticiteti, duhet patjetër pinca. Atëherë, për masat që na duan për të bërë këtë bluzën pa pinca, janë. Në qoftë se nuk jeni të qartë se si merren masat, kam bërë dy video dhe me vjedhësime, bilet me llogaritje. Atëherë, na duan shpatullat. Shpatullat do i pistem për dy. Si gjithmonë kam marrë modele kukullën. Mirë është që para se të fillojmë të vëmë një petë e mesi që dha i shkon direkt te beli, që mos mundoni ta gjeni belin vet. Ose mund të vëni dy duar te beli. Të shikoni edhe aty është beli, dhe më thënë në qofë se vëni dy duar të beli, ajo duar të shkon automatikisht të beli juaj. Atere, tha shpatullat pistim për dy. Ma shpatullat nga mbrapa. Pra gjithmonë nga mbrapa, mund të ngatroni. Pra shpatullat pistim për dy. Gjatësia parë e masimi nga shpatulla këtu lart, pra gjatësia nga përpara. Pra tani do të bëjmë vetëm pjesën para, pastaj do shikim pjesën e mbrapa. Gjatësia deri këtu ku vëmbelin e shurnojmë. Pra nga cepi këtu i supit, nga cepi këtu i supit deri këtu. Pastaj kemi gjoksin, si gjithmonë masim gjoksin që këtu, pastaj belin prap këtu. Edhe deri këtu do jetë sepse është bluza që bëhet për të parë masën. Mirë është që të keni një copë, në qoftë jeni fillestar fare, të keni një copë, pastaj ta hedhni te copa mirë, mos e prisni copën e mirë direkt. Ta shikoni, pastaj kjo copa quhet kaboton në greqisht dhe muslin në anglisht, ose ti beze. Të beze. Dhe përdoret vetëm për këtë lloj gjëje, për të bërë ato modele të këqija, pastaj ti edhe të copa e mirë. Atëherë, duke pasur këto në mendje, le të fillojmë. Unë si gjithmonë ta bëj në miniaturë. Në rast të parë do bëjmë vizat, pastaj me ato me pra me dhëtën do bëj vizat, pastaj me tjetrën do bëj ndarje. Të redzim dhe njerë këto, pra mora 20 cm këshu, pjestim për 2, pra i pjestim për 2. Gjatësia është rrjetë si qështë, pra 30 cm, gjoksin e pjestim për 4 dhe ka dalë. Belin për 4, dhe supin e lejmë si qështë dhe i qafin për 6. Këto janë masat. Edhe njerë, në qoftë të doni edhe njerë tjetër, mund të shikoni të kënë dhe një video që i kam bërë të gjitha që i kam folë vetëm për masat. Atërë, heqim një vizë. Edhe njëherë para se fillojmë, është pa pinca. Dhe kjo është metoda ime. Sepse çdo njeri mund të shpikë metodën e vet. Atëherë heqim dy viza, një horizontale dhe një vertikale. Tani kjo cepi këtu që na ka dalë, ky
Ma shikon pa kjo këtu. Këtu do gjejmë qafën. Qafën tham që na doli 5. Edhe bëjmë 5 këtu. Edhe këtej nga vertikalja, pra që është që vertikalja i bie këtu poshtë. Këtu mund ta masim edhe me metër sa të hapur e dua. Ose 55 ose po shumë e bëjmë 6 për shembull. E bëjmë 6. Pastaj tek njëta vis këtu ku jemi këtu lart do gjejmë edhe supin. Supi ishte 10 për shembull. Edhe vendosëm këtu 10 supi. Pra nga fillimi deri këtu, jo nga këtu deri këtu. Nga fillimi deri këtu. Edhe vëmë dhe një vis. Gjatësia para ishte 30 cm. Edhe e masim të kjo anë tjetër vertikalja, edhe më shumë 30 cm i bje këtu. 30 cm. Gjoksi, pra e që mjerë këtë, nuk e olim shumë këtë të supit. Në që të bëni me lapë, mund të bëni dërin punt. Pra e bëmë dhe këtu. E, gjatësia para, thamë, dhe këtu. I bëjmë edhe gjatësisë para, i bëjmë një vis horizontale, që të gjejmë pastaj vlerën që kemi këtu. Pastaj kemi gjoksin. Gjoksin është tani për të gjetur gjoksin, provojmë në dy mënyra. Ne këtu e kemi 15. Dhe e marrim pastaj këtë pra e marrim 15 dhe e shënojmë nga këtu ku është 15. Pra nga cepi këtu deri këtu ku është 15. Zakonisht mund ta gjejmë edhe kështu, shikoj si është mund ta gjejmë edhe kështu, e bëjmë kështu. E marrim rrypin deri këtu dhe gjejmë gjysmën. Të është gjysma e trupit. Edhe i gjejmë gjysmën, edhe e shënojmë. Edhe e shënojmë këtu. Dhe shënojmë dhe i heqim vizën që ka këtu. Pa këtë metodën që nga këtu dhe i gjej mesin e kam parë nga një ruse. Edhe njëherë vizorin do ta mbaj mirë, shikoj sepse nuk e përdora mirë dhe më iku shtrema pra, prandaj thoya gjithmonë vizorin ta bëj mirë. Ta mbaj mirë pra, vizora kanë drejt, na ndihmon shumë ta bëjmë drejt. Tani le të bëjmë se çfarë na duhet. Kemi qafën. Kemi qafën edhe mund ta bëjmë me dorë të lirë për shembull. Kështu. Ose po kemi një vizore, e bëjmë kështu. Kjo është qafa. Tham që këtu është supi. Dhe supi jonë thot që është 9 cm. E do varemi. Pra këtu të kjo gjatësia mund të lem 3 ose 3 gjysëm. Pra ku ulim këtu mund të 3.3 gjysëm. Edhe vëm një shenjë. Edhe supin, pasaj bashkojmë këtë me këtu këtu. Dhe këtu na doli supi. Tani, këtu, pasaj mbasi ta bëjmë, mund ta veshëm, këtu të bëjmë llogaritë tona që na vëjë si pas supit tonë. Se këtu është plani i parë, dhe më thënë që i bën, e bën një herë, pasaj për ta modifikuar të e jotja, të baza jote. Pastaj edhe këtë këtu, masën nga këtu deri këtu, e bëjmë edhe këtë dysh, ndajmë nga këtu deri këtu, dhe ku i bie mesi, se këtu do dalë sjetlla. I futemi 1 cm këtu, edhe këtu lart. Disa njerëz çojnë 2-3 cm, disa nuk çojnë fare. Mua më pëlqen pak të çojmë kështu. Edhe mund ta bësh. Edhe këtu ose një gjysmë futemi, edhe ecim pra, nga këtu dhe deri këtu bim drejt. Pastaj këtu do shikojmë se sa është gjoksi. Gjoksi më tha ishte 15 për shembull dhe i bie këtu. Lexojmë këtu do vi gjoksi, nga këtu deri këtu. Edhe na del kështu. Pra na doli sqetulla.
Kurse këtu do nga dali beli. Beli për shembull e kishim. E kishim 20 edhe bëjmë pra unë po masë pra si shumë bu këtu, jo se janë të vërtetat masat. Edhe i lidhim këtu. Shiko se doli forma bluzës. Pra doli forma bluzës, pa. Edhe njerë, pra ka që thjesht ishte. Edhe njerë, kjo këtu është qafa. Kjo këtu është gjoksi. Supi. Kjo është qetula. Kjo është beli. Kjo është qëndra.